aktor shumë i dashur për publikon, por në nëzum vjen për her të par. Bëhet fjalë për aktoren Florian Binaj. Ai do zbuloj shumë saj për këtë jetës së ti private, por dhe saj personale. A ka aktor të mirë Shqipria, por në anën tjetër a ka konkurencë. Aktrimi sigurisht është një deg shumë e këndshme për të bërë, por sigurisht nëse e ke pasion, e në rastin e Florianit, ky është bërë pasion dhe profesion. Ai po ashtu ka zbuluar shumë detaje që publiku më parë nuk i ka ditur. Deri tani e morëm Florin me të mirë, kalojmë tash tek blitz pyetjet në zonë. Unë do isha njëri më me fatë ndodhë që ose do kisha mundësi të ishin të dyja bashkëprezentuese me mua. Po, cilin do e kishe më me qakë mësë e kletjes, Flore? Jo, po them vërtetën, po them vërtetën, të dyja, absolutisht të dyja. Me Arilenën kam pasur dy sezone, ndërsa me Sindin vetëm ky është ende sezoni parë, kështu që rrjedhimisht me Arilenën kemi më shumë kujtime, më shumë punë, gjëra për të kujtuar, ndërsa me Sindin sapo ka filluar. Por po të mjeve mundësia, do të them, pa diskutim të dyja. Pritja nga publiku, kur dil janë skenë. Mund të isha në fillim të numrit, në mes numrit, në fund numrit, pritja që bënte një publiku kur hyja unë, ishte e pa arrueshme. Me një pjesë po, pa diskutim. Takohemi, flasim, diskutojmë, kujtojmë, sepse me një pjesë të vogël fare për tyre, kam 18 vjetë përvojë, mi rritur bashkë. Nësa me pjesën tjetër kanë ardhur më vonë, shumë e radhë. Por pa diskutim, me një pjesë po. E di si jam unë jam si ato filmat me keqë bërës, që kanë hapin sërtarin, kanë ai shumë lloj pashaportash. Dhe ai zgjedh me këtë do mbaroj punë atë ditë. Në përgjithësi njerëzit e pëlqejnë shumë sepse gjen diçka tek vetja. Dhe policia është një nga ata njerëz që ka pasur mundësi të bëj dëm, të vjedhë diçka, të bëj diçka, po s'e ka bërë kurrë, edhe pse është i varfër, edhe pse s'ka asnjë mundësi, ai zgjedh të jetë njëri i ndershëm. Çdo personazh që bën, buron nga këtu. Dhe edhe sigurt mos dua unë të përfshihem shumë, dashë bëdesh duke buruar nga këtu, do marrë diçka nga brenda. Kështu që është e vështirë të thuash kush të ka ardhur më kollaj dhe kush ka ardhur më vështirë. Çdo personazh do e quajë si fëmijë dhe janë fëmijët e mi dhe unë i dua të gjithë njësoj dhe ata besojmë duan të gjithë njësoj. Do njëherë rëmbehesh nga personajë kur jenë skenë edhe të ndodhë që aji personajë nuk do me lënë skenën. Dhe është një beteje brëndshme që ti thua mjaft tashi, mirë po të josh aj shumë ajo që merë nga publiku, ajo e qeshur e Duart Rokitje, sa që aji personajë të fletë brënda te dhe thotë atri dhe qik, amo dhe qik. Oferta nuk kam pas, sepse në përgjithësi bota kinemaze të teatrit, po shkon drejt humbjes së vlerave dhe rritjes së kostove, që do të thotë, ai produksion nuk do të shofi një, nuk do të bëjë një film që të ketë vlerë, po do të bëjë një film që të ketë sa më pak kosto dhe të fitojmë sa më shumë. Ndërkohë, në po ta shtrish në kohë, ai film mbas një viti do harrohet fare. E ku do ta ka qenë përpara që ti bëj një film me shumë mund dhe vlera ti është edhe sot e kësaj ditë. Pra neve na pëlqen të dëgjojmë këngët e dikurshme më shumë se këngët e sotshme, të shohim filmat e dikurshëm më shumë se filmat e sotshëm. Prodhon shumë pak sepse ka shumë pak artistë të cilët janë të gatshëm të bëjnë film me vlera që ndoshta fitimet nuk do i nxjerrin për një herë dhe shpejt, do i nxjerrin më ngadalë, por që do i qëndrojnë kohës. Urojmë e shpresojmë që ju kanë pëlqyer këto tema që i prekëm me Flor Binaj, e deri në takimin tjetër, a je përmbyll këtë intervistë me një mesazh të bukur. I them shumë faleminderit që më ndjekin, faleminderit që besojnë, faleminderit që më pëlqejnë punën time,
Dhe do i thoja të gjithë njerëzve që e përdorin rrjetet sociale për të urryer. Nuk është faja askujt, qofse dikush ka më shumë aftësi, dikush ka më pak. Ne kështu vim këtë jetë. Dhe duhet ta pranojmë veten tonë siç jemi. Në moment që e pranojmë veten tonë siç jemi, s'do ketë urrëti e fare mes nesh. Kështu që gjuha e urrëtis për mua dhe kam filluar tash një fushat ku shkruan me gjuhë urrëti bëj blok birahat, sepse dua që ajo tavolinë që është ky rrjet social, Instagrami, Facebooku, ku ne ulemi, të ulen njerëz që ndajmë të njëjtat ide, jo njerëz që ndajmë ide të tmeshme.